dënohet adoleshenti që i mori jetën ishte dashurës së tij 15 vjeçare. Një gjykat në Newcastle e ka dënuar me burgim të përjetshëm Logan McPyle, i akuzuar se vrau 15 vjeçaren Holly Newton në Hexham. Në janar të vitit 2023, si pas akuzës, ai e goditi me thik 36 herë pasi e përndiqte për gati një orë tek sa ajo ecte me miqt pas shkollës. Adoleshenti ishte i fiksuar dhe xheloz për ishte dashurën e tij. McPyle ishte 16 vjeç në kohën e vrasjes dhe tani është 17 vjeç. Ai kishte qenë i dashuri i parë dhe i vetëm i saj dhe në fillim ishte një marrëdhënie tipike adoleshentësh, por McPyle u fiksua pas vajzës duke dashur të dinte se ku ishte dhe me kë do të dilte. Ai e vrau atë pasi ajo përpoq të ndahej nga ai. Gjykata tha se marrëdhënia midis tyre kishte ngritje dhe uljet e saj, por nuk ishte asgjë e pazakontë. McPyle lejoshi vajzën në një rrugë me qëllim specifik për ta sulmuar atë ku njerëzit e tjerë nuk mund të ndërhynin.